Një kryeministër kapetmat ishte komedia italiane vënë në skenën e Pallatit të Kulturës në Lezh nga të rinjtë e qytetit. Kjo komedi me skenarist Enrico Vanzina flet për realitetin e politikës në Itali, ndërsa skenari është zgjedhur që gjithë pjesat të ishte aktuale. Ishte një kënaqësi të luajë rolin e kryeministrit, sidomos në këtë lloj kohe ku këtë lloj trazira janë të kohës dhe pa ne skenaria zgjedhi tillë që të jetë aktual këtë pjesa, dhe të jesh një kryeministër nuk ishte aq e thjeshtë. Kishte mbisupe një bar shumë të madhe. Dhe nuk do bëhem kryeministër, sigurisht se nuk e pata fare me dëshirë, por roli ishte komik, ishte një rol i mirë, një kryeministër pak budalla, një kryeministër që nuk dite ku ishte kufiri, priste çdo gjë që ndodhte, por ishte një aktivitet jashtëzakonisht shumë i mirë. E kena bën për 3 muaj, kena bën prova të rregullta dhe ishte një emocion i madh sepse s'kena dhënë drama kaq të mirë fillta herë tjetër. Ne flet për realitetin e politikës në Itali, por edhe në Shqipëri s'ka ndonjë ndryshim. Kemi vënë edhe herë tjera drama në skenë, kemi marrë pjesë edhe tek drama që janë drama fetare në për kisha, edhe nuk është se ishte era e parë, domethënë edhe që ishte një emocion, por gjithashtu jam shumë e gëzuar. Drejtori i kulturës në Bashkinë Lezhë, Ardian Laçi, thotë se në të ardhmen do të ketë shfaqje të tjera të kësaj natyre me qëllim pasurimin e jetës kulturore në këtë qytet. Aktivitetet janë shumë të rëndësishme, jo vetëm për publikun lezhjan, por edhe më gjerë, veçanërisht për rinin e Lezhës, e cila tu gjen një sallë e cila është në dispozitë të tyre, tani edhe me regjisorin zotin Bushi që i pasionuar pas këtij zhanri, ka arritur të bëjë një grup të parë simbolik i cili sot na emocionoi, besoj jo vetëm mua, por edhe publikun, sigurisht që do ketë dhe shfaqje të tjera, dhe të mbështesim maksimalisht në punën e tij dhe pse jo të krijojmë edhe grupe të tjera të cilat të pasurojnë vetë pjetën artistike kulturore vetëm Pallatit të Kulturës, vetëm qytetit Lezhë, por të njësi administrative dhe me gjerë. Premiera u mirëprit nga publiku lezhjan, jo vetëm për mesazhin që jep kjo vepër, por edhe lojën e aktorëve të rinj të qytetit.